Në kolegjin turk Turgutozal të Durrësit është zhvilluar një veprimtari mbreslënëse në kuadrë të luftës kundër trafikimit të qenjeve njerëzore. Në këtë veprimtari, pasi dokumentarit të shfaqur mbi të këqija që sjell trafikimi i qenjeve njerëzore në vendin tonë dhe në botë, nxënësi ju komunikua se ishte ftuar dhe drejtori i koordinimit për filialet e organizatës Stop Krimit brenda dhe jashtë vendit, shkrimtari Ylli Toska. Pasi u dha një biografi e shkurtër e shkrimtarit, nxënësit bashkëbiseduan me Toskën mbi problemet si dhe kërkesat që ka ai ndaj shkrimeve të veta, si në prozë ashtu dhe në poezi. Në bashkëbisedimin e zhvilluar, Toska solli provojat nga jeta e tij ushtarake, si dhe nga puna e organizatës Stop Krimit kundër trafikimit, më pas edhe për provojën letrare në prozë dhe poezi. Jeni mbledhur sot në këtë ditë të veçantë për paranalizën e luftës së punës trafikimit. Por nuk jam vetëm në sensin e drejtorit të qendrës të në Durrës, Unioni Stop Krimit, është një organizat për paramendimin e krimit të shoqëri, organizat në kontare, por jam edhe si shkrimtar, me që është edhe më i letërsisë. Nxënësi lexuan disa poezi të botuara në librat e fundit të autorit që u ndoqën me interes. Shumë gjëra nga jeta ndryshe do i shikoja. Ndoshta, jo me gabimin që bëra dikur. Oh, është e pa drejt bota kur rregulla skaloja. Toska tregoi mes të tjera në takim se si përvoja jetësore grumbulluar situata të ndryshme dhe të vështira gjatë punës me trupat ushtarake speciale ishte një bazë për sjelljen e ardhmë të episodeve të veçanta jetësore që kanë vlerë edukative për rinin dhe të gjithë shtresat e shoqërisë. Dhe ishte një mënyrë kjo për ta nxjerrë atë që më ngjelli brenda dhe nuk kisha mundësi se si ta shpreha dhe se si ta nxjerrja jashtë vetes. Është mënyra me mirë që të shkruash. Dhe një komandant im dikur tha, ata që nuk kanë tru mire me lafe, ata që kanë mend vetëm shkruar. Ylli Toska është një autor mjaft i suksesshëm me disa botimeve në prozë dhe poezi, që janë pasqyrimi i botës së tij shpirtërore në momente të veçanta të jetës. Ai ka në projekt disa libra të ri, mes të cilëve një roman me një temë të veçantë dhe mjaft të preferuar të Toskës, që shëndon dhe rikthimin e tij në temat me betejën ballkanike me shërbimeve të fsheta. Në përfundim të bisedës me të rritë kolegjit Turgutozal, Ylli tregoi se si kredo të punës së tij në letërsi, ai ka faktin se sikudo suksesi vjen nga guximi.